Shqiptarët po nisin të shohin rezultate nga heqja e gjyqtarëve të prokurorëve të korruptuar dhe nga gjithashtu edhe arrestimi i politikanëve edhe i zyrtarëve të korruptuar dhe kriminalëve të krimit organizuar. Ne po fillojmë të shohim një epokë të re ku sistemi mund të shërbejë qytetarëve dhe jo vetëm politikanëve, personave që janë politikisht të lidhur, të pasur apo në krim. Ky është një fillim dhe më shumë duhet bërë dhe është po kaq e rëndësishme që ju ta përdorni këtë në shkallën më të plotë edhe për llogaritë e qytetarëve tuaj. Ju duhet gjithashtu që të jeni efektiv, të pavarur dhe të paanshëm për të siguruar një sistem të ndershëm e të drejtë, drejtësie, të ndershëm drejtësie që do të mbajtë fort demokracinë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës ju inkurajojnë që të vazhdoni me punën e mirë dhe punën e madhe pavarësisht pengesave me të cilat përballeni. Krah partnerëve të BE-s ne mbështesim nisjen e reformës në drejtësi në 2016 dhe kemi qenë me ju në çdo hap të rrugës përmes vettingut, përmes krijimit të institucioneve të reja dhe po shohim efektin e një sistemi më të pasur drejtësie dhe gjithashtu prokurorëve e hetuesve të dedikuar kundër korrupsionit. Megjithatë varet nga vigjilenca dhe përkushtimi i institucioneve si Inspektorati i Lartë i Drejtësisë për të ruajtur përparimin dhe progresin kundër korrupsionit dhe të siguroj integritetin e sistemit gjyqësor.